Duke qenë se kemi hyrë në një periudhë të festave, kemi vendosur kufizimin e lëvizjes së popullatës nga ora 20:30 deri në orën 6 të mëngjesit, duke filluar nga data 24 shtator deri në datën 4 janar. Shumica e vendeve të Europës u mbyllën gjatë muajve të fundit për të frenuar pandeminë, me qëllim që gjatë festave të fundvitit të kishin më shumë lëvizje për qytetarët. E ndërsa në Shqipëri, si çdo gjë tjetër që kanë bërë me pandeminë, edhe këtë pjesë kanë zgjedhur të bëjnë të kundërtën. Pasi kanë vendosur një fazë bllokimi prej muajsh nga ora 22 deri në orën 6 të mëngjesit, Komiteti i Ekspertëve të Pandemisë ka vendosur të shtojë kufizimet për festat e fundvitit. Ditën e sotme, u njoftua se kufizimet e reja do të nisin nga data 24 dhjetor, që do të jenë nga ora 20:30 e deri në orën 6 të mëngjesit. Qëllimi kësaj fashe orari është se duke kufizuar lëvizjen gjatë festave të fundvitit, bashkë me të ulet edhe numri infektimeve të qytetarëve me koronavirus. Në pamje të parë, duket se kemi të bëjmë një vendim të argumentuar, pasi dihet se shqiptarët gjatë festave të fundvitit kanë traditë që ta festojnë më shumë me të afërmit e tyre. E përpasoj, rriten kontaktet dhe udhëtimet mes njerëzve, madje rritet edhe risku i infektimeve. Mirë po, logjika e Komitetit të Ekspertëve nuk përputhet me numrat që ky komitet servir për pandeminë. Për një javë, komiteti thotë se ka ulje të numrit të infektimeve, nga 800 apo më shumë infektime ditore, gjatë javës që lan pas numri ishte rreth 500. Nëse shifrat e infektimeve të reja janë ulur, atëherë cila është arsyeja që Komiteti i Ekspertëve vendosi izolimin e mëtejshëm të qytetarëve? Nëse infektimet janë ulur, duhet që masat të ishin më të buta dhe jo më të ashpra. Sigurisht, Komiteti i Ekspertëve vetëm jep rekomandime, vendimet përfundimtare merren nga qeveria dhe konkretisht nga kryeministri Edi Rama. Dhe për këtë arsye, nëse duhet kërkuar llogari për mënyrën se si po menaxhohet pandemia, kjo do të vlente vetëm për qeverinë dhe jo për Komitetin e Ekspertëve. Kryeministri Edi Rama në gati një vit pandemi ka treguar se nuk ka asnjë strategji dhe nuk ka ndërmarrë asnjë hap më tepër për të përballuar pandeminë. Edhe në vendet e tjera ka probleme me menaxhimin e pandemisë, por kaosi i krijuar në Shqipëri është unikal. Testimet e famshme që u kërkuan prej vitesh nga opozita dhe ekspertët asnjëherë nuk u bën në masën e duhur. Jo se nuk donte Komiteti i Ekspertëve, por sepse kryeministri Edi Rama kishte hallin e buxhetit që në vend ta përdorte për qytetarët e ka shpërndar për oligarkët. Të njëjtat gabime janë bërë deri më sot edhe me vaksinën. Në kohën që vendet e tjera kanë siguruar dozat e para për ekipet mjekësore dhe persona me më shumë probleme shëndetësore, Shqipëria nuk dihet se kur do të marrë dozat e para dhe kur mund të nisë vaksinimi. Në këtë situatë pa strategji, e vetmja mënyrë që Edi Rama të duket se po bën ndonjë punë për pandeminë është izolimi i qytetarëve. Nuk është problemi se qytetarët do të takojnë më pak njerëz, por problemi kryesor është tek bizneset. Ekonomia shqiptare bazohet kryesisht tek bizneset e shërbimeve. Mbydhja tyre do të thotë më pak të ardhura dhe më shumë varfëri. E ndërkohë, përgjigja që Edi Rama ka gati sa herë kujtojnë dëmet që ka shkaktuar në ekonomi pandemia, është se vendet e tjera kanë përdorur masa më të ashpra karantine dhe izolimi. Dhe në të vërtetë, disa shtete kanë masa më të ashpra, por bashkë me masat shtrënguese kanë edhe paketa ndihmëse me miliarda euro. E ndërsa qeveria Rama nuk ka dhënë asgjë, përveç xhobave dhe izolimit total të qytetarëve.